Historia është ka di 2 deka di 3 ka dhoma fjetje, ka di parë është ideuar me dhoma pajisje speciale. Janë pajisje speciale të njësive. Normalisht pas janë duke pushuar, nëse marrin mund të shërbim, presin ka të parë marrin pajisje dhe dalin. Mund të kalojmë te palestra apo? Ja, të shohim vetëm dy minuta këtu sa për një ide, pastaj. Ja, ambientet e sportit aty kemi të shoqë për bollë. Kusha Barcelona, një voleybol, një tenisi, dhe në gjallë në shenë nga pita dhe tjera. Kusha dy kusha futbol në përmasa në një parë është një bojë unë, gjdo objekt ka të orientimin të, ka të parë ka qasa, ka dhoma dhe pajisën speciale, një sfide, një sfide në dërryrë. Dhe shumë për një teorikë. Pa tjerë, po. Darë të pasaj, ja, dhoma. Mund shumë e për shumë një klasë, në gjumë pajisë, po. Në të një të jesë Kjo është dhoma e pajisën speciale një sisë Schneiderë. Ka në efektiv sniper, do të thonë se efektiv i sërpartit. Këto janë armët speciale që ne kemi, armët sniper, por këta është nuk do të ishë veç armët sniper, kanë dhe armët të tjera, do më thonë, që ka qdo njësi tjere. Si specialitet në sniper, por veqojnë edhe si njësi të tjera, si do të ndryshë. Janë armët... Para 2 vite që kemi bërë, të dhe vite, janë të gjitha dhe fundit. Kush i ka parë nga mojë? Sniper në Aktualisht kemi 12 parë. Efektiv, efektiv mandri. Po do shumë së vide kjo punë. Në nërëva të forë da shumë. Normalisht efektive që janë të njësi e shnerve zidhe, në përvojnë që kanë, të e nimi, në vazhdushëm, kalojnë i testim. Apo sa? Mëse i kemi të shpëndra njërëve. Do të shohim në dom gjumë apo s'ka ndonjë dalë që para shohim për sa për një shumë. Oh, oh, aty. Aty. Aty, kol. Shpej ta bëj domun se ti ke marrë ato. Do të vim në rrugë gjithë. Oh, vërë. Ja, më lajë. Edhe do të shohim. Thank you.
inaugurime se dhe kemi dhe këtë spitalin e ri. Do t'jene këtu poshtë është palestra, do s'mundi themi palestra, do t'jene është kompleks palestra, sepse brënda janë tre sala për palestra. Është një salë forte, një salë e vendbojtë sportisore dhe një salë e madhe që shvizohet për shdo dhe për trenim taktik, mund shvizohet dhe ka hapsirë që mund bësh, mund t'imitosh një salë ambientesh publike, mund veprosh edhe për trajnimet ndryshme. Në ashtë atë kemi 2 pëshina, e pëshin është të ngërë, që është më të ngërë, tjetëra ashtë pëshin për stëvifjën e zhifave, që 7 metrë e tërë. Për zhifë? Po ajo për balë? Ajo është komanda, zyrat, pasada mbledhje, sala trajnimi, pjasa. Super, super. Dhe kompleksit të dhe të në kompleksit të dhe Palestër, në fërë basketbolin, në fërë sala forte, në sampit të veçantë për tapet për mundjet, në është të njësë. Nga ju e, ne? Te palestra mund t'ym 2 minuta, se e kemi apë. Da t'jamë, në palin duke, vetëm një këshu ka mund, me gjithë e thash drejtorit që gjithë pjesën rrethore me pemë. Duhet mbjell me pemë. Po. Me ulli, me pemë. Derdash janë mbjell 620 një ulli. Sekret, po i keni mbjell nga ato që duan 500 vjetë që të rritë. Mbjell shu, bebe. Perspektivë. Duhet mbjell që më të rritur. Apo jo dhe dhe në lijeri. Apo dhe prodhimi ku kemi një fazë, cili aktualisht është i populli i mbjell, po nuk e dalë akoma në formën e nevojshme, dhe e shumë interesant të saluar të kitë. Kjo përdoret kur të jetë temperatura të përshtatshme ose atmosferike, fushat atmosferike jashtë me shi, kjo mund bëjmë çdo servitë. Ku kemi disa efektive do të mëfrojmë disa teknika të ndërtimit të trupit ose të arritimit. Vetëm shpejt e shpejt një teknikë. Jan maksimumi 3 minuta. Një më të shkurtër nuk ka, një gjatë. Atë çuna. Mos vazhdojmë me atë botë. Apo vazhdojmë. Janë gjitha me se
Nga qëra ultramoderni. Ne e kishim... Nuk është me të shina tradicionale, po me një sistem tjetër. Shina ultra. Kjo firma Panata është lider në Europë. Ka 20 vjetë që përton... Dhe kjo e avangurë? Po, kjo është... Që në provim. Personalizuar totalisht. Kjo të rekon që jeni në reputacion në flarë, që në që se u bëndë një. Super, super. Piscina është pishina, atje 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 është pishin me thelësi 6 metra që mban parametrat kondicionin fizik të zhytësave dhe t'jenë gjatë gjithë kohës të përgatitur për të vepruar. 6 metra janë të mjaftueshme që të zhytën këtu në trajnim dhe pasaj kur shkojnë shërbim, arrinë edhe ato thelësitë e tjera që duhet arrinë. Kurse pishina e mbyllur është me vërtet me përmasa 25 me 15, 2.3 metra e thellë. Nuk ka parametra... Ku është pishina? Basë fe, godinë. Një ta godinë. Na vajzë në nuk i pëshinë. Këtë në falë, këtë në falë. Në takonë, në takonë. Ja dhe sveti për gjithë. Në betë dhe boja pasë. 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 Në betë dhe test fizik. Në test edhe për shëndrimin punë të forcëve speciale, po dhe për marjen punë. Tani ne i kemi kushtet që ne mund ta zhvillojmë të stërvitin këtu brenda ambienteve, sepse normalisht që të bënim stërvitin, ose të bënim testim, shkonim dhe zhvillonim testimin kek pishina private, për shumë. Sa trajnim keni për përgatitjen fizike? Për përgatitjen fizike, do një sektori i trajnimeve është 11, do më shefi i sektori i trajnimeve, ja dhe 2 seksione. Ka trajnus përgatitjes fizike, ka trajnus taktikave speciale, trajnus qitjes. Jo, flasë vetëm për përgatitjen fizike. Për përgatitjen fizike, vetëm një kemi. Sa të basketbolit i keni dobut me shpashtë në kajtë. Jo, se ka një kapitë. Jo, i problema të nëse, kemi një basketbolist dhe një basketbolist atë. Po dy, për si duhet me dy, apo dy, apo dy, apo dy, sa ti buni pesë, apo që vashë. Super.
Sfida jonë është në bajë. Do. Që të them se bajë se bark. Do. Bajtja edhe sillja një helikopteri që ne ta kemi gjithmonë këtu për gatishmëri. Po çfarë lloji do ta pritet? Tulet, vazhdojmë çuna. Është shumë kohë. Tuni kushtim çvet. 6 metra. 6 metra. Bëjnë shenjën e zhytjes, komunikimit. Kemi këtë atyre në fundë. Kënë e dy poligoni, poligoni në bjullur të flatë. Kështë i ditë të stilë për e në anëzë i dy mesët. Që i vinë për dalë, do më tonë, se edhe do qëtëso është, se ka ambjente shumë mirë. Do vidë, vidë. Super, në mos tani të vjenë e prandera të gjelëbërinë, do jetë të tonë. Ka qëtë ka ambjente sportive, ka pëshim, ka... A më za qërë gare dhe më e fotës atyre. Gardi duhet më të rrugës, na i kanë zënë lartësit, na i kanë zënë lartësit. Na i kanë zënë lartësit, dhe duhet, nësë është përës të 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 vazhdojnë të ashtë i heqin të bënë, po, do afrojnë tu. Ska jo, mirë, rejtë, ja po afrojnë tu, ku më bugonë atje dhe afrojnë tu. Kjo njësi, duhet një Shqipërinë, sa herë kemi rastet, sa herë kemi rastet që kapën dhukur apo ka nevojnë në kërënëtemi, në kërënëtemi, në kërënëtemi. Do këta janë herojnë, do këtë dy shërbimet e fundi që kanë bërë, dhe të të atuat të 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 që shkoj ishte një mbytur në kanalin e Çukës, temperaturat shumë të ulta, rjedha e ujit shumë e madhe. Ta arritën e sa kanë vajtë, do të thonë maksimumi 1 orë gjetën. Dhe në zonën. Ishte pjesë dite, ishte pjesë gjysmë dite. Gjysmë dite, po se ishte dita e dytë se kishin bërë një gjetën atë gruan që vran Mallakasa tek liçeni, vajtën nga Mallakasa vajtën drejt Sarandë. Ja, këto po shohim këtu. Tu do. Jo, një armat këtu se është rrezikshme. Po, po. Shumë faleminderit. Faleminderit.